Në një ceremonit organizuar nga Ministria Drejtësis të Premten, u të certifikua 101 kandidat të cilët e kanë dhënë provimin e jurisprudensës. Shpërëndarin e këtyre certifikatave ka bërë Ministria Drejtësis, Albulina Hagiu, e cila kërkojnë nga kandidatet që pavarësisht se ku do të jenë ta kryen punën me profesionalizm dhe pa as një ndikim. Hagiu zotua se këj proces ka qenë transparent dhe pa as një ndikim.